gebaseerd eftoft min ons staat me eer de me boer de som eftoft. Hello, hello friends. Happy New Year. Përshëndetje me çka po takohemi dhe sot me ditën e parafundit të vitit 2014. Sot me 30 vjetor, jam shumë ikzuar që po gjirojmë edhe vidon e 30 vjetorit, pra kështu e kemi arrit gafi deri te fundi, vetëm edhe nesër e kemi natën e vitit të ri, natën e ndrimit të viteve, po shkon 2014, kurse po vjen 2015, unë juroj të gjitha suksese dhe të mira. Ne jemi bërë tani më gati gjithë, i kemi kryu të gjitha pregatitjet, vetëm do t'i pregatisim tani kështu të mund tamam, i kemi blit gjonat edhe i kom regullu të gjitha dhurotat, sonte do t'i vendosim dikur ka ora 5 e mëngjesit apo 4 e mëngjesit, e kam bu alarmin në telefon për me mbu më qu, kur mësmi po kërkosh, me kujtu që Santa Claus është sa besoj nuk e di. Kështu që unë duha të tregoj tani përfundimin e dhuratave të gjitha si kam bu, si kom pregatit, dhe si do t'ju, në më thonë, sa jërë, si kom shtilë, dhe të t'i vendosim nesër, ata janë në punë apet, nuk i do t'i hapin dhe më thënë më njerë më njësë, kështë që gjirojmë edhe nëse mujmë ju treku se si duken pusht bredit. Atëherë, përvazhdojmë, unë sot e kom dhisë apet adventin e qenrinjëve, do me thonë për sot dhe nesër, mas nesër dhe mas që ti nesër, dhe i me dy, pas ta larguhëm këto të gjitha edhe do të kemi diçka të re. Atëherë, ja dhe finalmente e fundit, do me thonë i kom shtjelë sot këto edhe këto. Këto jo kom të redku, është kutia e këpucave me gjonat mrena dhurat për me hongër. Atëherë, kjo është dhurat për me hongër, kjo është dhurat për me hongër edhe kjo, edhe kjo është dhurat për me hongër, me ngron edhe kjo. Kështu se një, dy, tri, katër, pes, janë dhurata për prinderit, vëllezërit dhe gjyshin. Kështu që të gjitha jonë këtu, Santa Claus i ka pru, ata ende nuk po din, shiko, do më thunë, unë i kom shtjel me gjitha këtu mbështjelsat. Kjo shumë e bukur, shumë po më pëlqen, si e kom shtjel, kështu që ja dhe fundi kjo është e para që i kom shtjel, pasta jonë këtu tjerat, edhe ja dhuratat jonë goti, edhe ish po presim sonë të vonë, Santa Claus vërë, edhe mi pru dhërata. Shë kësa bukër edhe kja, kësa nuk ja kom vënu këtë lepakun, nuk ja kom vënu për kështu, sepse shumë bukur ishin këtu, edhe për rinë kështu të bukur, shiko se sa bukur ka buduk, të përfuni bredhe, shiko, edhe kjo është me bredha, edhe kjo është me bredha, kjo është me fjolla bure, me fjolla bure, me kaproj, me fjolla bure, me fjolla bure, kjo me ho, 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 dhe kjo me fjolla bure të bardh, kjo shumë e bukur, shumë pëmpëlqa, për një asi rol në krejtëm ka shku vetëm për këto, por super po duket. Tani jemi këtu në dhomën ku jemi duke ngrën edhe do t'ju tregoj se qa kemi blesi imi pregatit. Shiko, jenë këtu pijota për me vendos gjonat, jo shtapichat, jo diqka, kikirika apo diqka. E kemi ble paloma me Santa Claus edhe me snowman. Kemi ble edhe ëmbëlsira, mam jam sot i ka pru. Shikoni shumë të bukura, shumë të mira, dhe më thënë tri mbëlsira, pasaj kemi mblep mbrëm pjata për mi vendos salatat e gjonat ndryshme, shiko edhe për mi vendos mishnat shumë të bukura, si dhe pjata që kemi mingron, dhe më thënë pjatat për dekoracion mi vendos, dhe më thënë që për dekoracion, për ushqim që kemi vendos ushqimin, si dhe paloma tjera kështu për kuzhin që na nevojitën tani për gatim dhe paloma dekorative, do ashtu a me thunë, e thash pjata dekorative. Ja ku janë edhe pijet që i kemi marën, do me thunë janë këtu për
alkoholike, Sprite, Coca-Cola, Schweppes, Sprite, deci, pac, ia eu calzul, cam iram pe haroi. Mua mă pălcea în chioie cum moar în portocal icoci de portocal me limon de me caruta sola edhe një tjetër shfepsi dhe kimi me bu kikirika me pjekën për nesër mbrama. Kështu që ja janë këtu gjitha pijet, ndoshta marim edhe halo, pasaj i kemi mishnat, i kemi salata tjera që i kemi marë për mi bu. Ja, dhe kjo është një pije tjetër alkoholike special, nëse vjen dikush me pi ose musafir. Babi e ka marë, Ballantines. Edhe kjo, do më thonë edhe kjo është pijeve. Atër pos këtyne palumave dekorative që kemi, kemi marë edhe palumat të bardha, shiko, gjithmonë do më thonë për rezirë edhe për qënat që na nevojitën. Atër kemi marë edhe gojbe me ujë, do më thonë se na përdorim ujë të... Pra si thash gajbe me ujë kemi ble për me pi edhe atëna do më thonë ujë të blem. Spring, shumë, shumë i mirë. Për të gjana tjera për mishna nuk po flasë vetëm për dyosha t'ju tregoj mishin e bardhë. Do më thonë do t'a bojmë edhe do t'a pështjelim kështut me senf edhe me diqka tjetër si ushqim për natën e vitit të ri. Atëherë, unë ju tregova paka shumë për sot me 30 vjetor se çka kemi bli për me ngronë, çka kemi bli, do më thonë kështu prej pjotave, gjona, që kemi me dekoru, akoma e kemi të robaqipsi mbulesat e tavolinës, e kemi bli një të modhe edhe e kemi që me bo për dy tavolina më të vogla, atëherë jonë mishna tjerë që do të pregaditën, salata tjera që akoma... Nuk i kemi ble, do me thonë, diso tani i bim, diso nesër, kështu që edhe nesër ka vakë, sepse është 31 dita dhe pastaj është nata vitit të ri, kështu që dhurata do t'i vendosim sonte. Unë nesër do t'a zgjedhim edhe garderobën që ka me verë, sepse për atë natë është mirë më konë bukur, sepse fotografohemi, bëjmë foto, kështu që duhet t'a liroj edhe aparatin nga... videot, kështu që do të gjirojmë edhe nesër, e shpejt do të vendosim video në kompjuter për me vendos për në YouTube, sot është duke umbushur e 27 vjetorit, kështu që dal nga dal po përfundojmë edhe në YouTube që mund t'i shini të gjitha. Unë për ju përshëndes sot me kaq, për ju lu, sot do ftoft shumë, në ratë 12 ditës ka qenë minus 7, kurse ka fillu më bo deri minus 12, minus 13, por shkon ftoft ka burr. Kështu që unë pjullu me kaq sot, pjullu përshëndes edhe takohemi nesër me 31 vjetor, dita e fundit e këti viti, edhe këti muaje, edhe ta nga ta po përfundojmë na edhe me gjirime, të shojmë me 1, me 2, me 3. Unë e kom planifikuti me 8 janor, se me 7 i kemi, dhe më thonë, dekoracionin që do ta largojmë. Dhe me tetin do t'ju tregoj dekoracionin e ri të vitit të ri 2015 të janorit. Edhe dhe nga dalë pastaj fillojmë edhe me planifiku për festën e Shën Valentinit, për dekoracionin e Shën Valentinit. Atëherë me kaqë përfundoj. Edhe shijem i nesër, tung. Nëse mundëm ju tregu edhe bredhin që i kemi dhuratat për funi saj njësën. Tung, pjullo edhe një herë me adventin e qirinjëve dhe mjullo edhe pak me muzikën e Abbas, Happy New Year, edhe unë e pjullo thëmë Happy New Year, miqë.